Sot është paralajmëruar një ndër protestat e radhës të opozitës, cilësuar edhe ndërmjet mandat nga Sali Berisha. Si ka qenë organizimi në Prirë dhe Ministrët Demokratë Fira dhe Tiranës? Organizimi strukturave ka qenë perfekt dhe jo vetëm i strukturave, po shumë qytetar firak janë bashkuar kësaj proteste, të shumë pritur, pasi skandalet e kësaj qeverie vazhdojnë edhe rriten dita ditës dhe durimi po merë fund. Kjo nuk është një protest thjesht e Partisë Demokratike, po kjo është thjesht është një protest e gjithë qytetarve, të cilëve edhe dinjitetin ja u kanë në përkëmbur dhe ndjen të fyer nga udhëqja dhe nga kryeministri Rama, me gjithë të skandale, me gjithë të vjedhje, me gjithë të përbuzje që i është bërë këti vendi. Sa është paka shumë numri i demokratëve që është këmë? Numri i demokratëve është mbi 800-900, po qytetarë të shumë firak kanë shkuar që mbrëm në Tiranë për të protestuar për padrejtësit dhe për gjitha këto skandale dhe vjedhje që ka bërë kjo qeveri, në kurisë të taksa paguzve shqiptarë. Kjo është një protest e radhës, ndërkohë që është paralajmëruar që të jetë një ndër më të mëdhat. A ka patur diçka ndryshe në organizimin e strukturave këtë herë? Kjo protest nuk do jetë e fundit, por kjo protest do t'i tregoj edhe një herë kësaj qeverie që populli ka filluar po zgjohet dhe nuk po pret dhe nuk po gënjehet më nga mashtrimet dhe nga skandalet e kësaj qeverie. Partia Demokratike ka treguar që protestat nuk i bën të dhunshme, por proteston për t'i bërë presion kësaj qeverie të korruptuar, që t'i japi fund këtyre lojrave që me skandale dita ditës. Sa mendon të jetë numri i protestuesve dhe demokratëve nga Bashkia e Pririt, Patosi, Roskovecë, Mallakasa? Unë flasë për Bashkinë e Pririt, është mbi 800-900 antarë dhe simpatizantë Partisë Demokratike. Me mjetë personale të gjithë, biles dhe qytetarë të shumë që kanë kontaktuar me ne, kanë shkuar që dje në Tiranë.